أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Falëndrimi dhe lavdrimi i plot i takojnë Allahut të madhruar, fama dhe lavdia Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ndjekësit e rrugës së tij. Të nderuar shikues, kjo është emisioni 25 i rubrikës Ndiqe udhëzimin e tyre. Në fakt është edhe rezumeja e emisioneve të kaluara. Me këtë emision që do të jetë një përmbledhje e shkurtër e gjithë titujve të emisioneve dhe gjërave më të rëndësishme që janë thënë. Do të bëjmë një rezime dhe do të përmbyllim këtë rubrik që në fillim e lusim Allahun e madhruar që këto emisione që janë bajtur deri më tani të kishin qenë të dobishme dhe sa do pak të kishin ndriçuar këtë aspekt të njohjes së fesë Allahu subhanahu wa taala nëpërmjet trajtimit të rasteve të ndryshme nga jeta e njerëzve më të mirë, njerëzve më të përkryer, ata janë pejgamberët e Allahut të madhruar. Emisioni i parë titullohej Shembulltyrat e njerëzimit. Nuk ka dyshim se shembulltyrat më të përkryera të njerëzimit janë profetët e Allahut. Nga njëra anë, nga ana tjetër, nuk ka dyshim se njerëzit kanë nevojë për të pasur para tyre një shembulltyr. Në të gjitha sferat e jetës fetare. Thënë njeriu, prandaj nga kjo nën kuptohet për atë nevojën e madhe që kanë njerëzit për të parë shembulltyra të mira, thënë në zbatimin e urdhrave të Allahut subhanahu wa taala. Këtë gjë e kanë theksuar dietarët se domosdoshmëria e njeriut për të ndjek dikën, sepse jo çdo njeri, domethënë, është i aftë për të gjitha gjërat për t'i bërë për herë të parë pa pas asnjë shembulltyr para tij. Emisioni i ditë e kemi titulluar pse mësojmë jetën e të dërguarve. Çka në ndihmon, në më thanë, mësimi i biografive, ose normal ne nuk kemi folë për biografit e plotat e pengamberve, për fragmente nga biografit, kemi marë fragmente nga biografit e pengamberve, për të theksuar disa aspekte të rëndësishme të besimit apo të virtyteve që e kanë pas pengamberta Allahu subhanahu wa taala dhe e të cilat është dashur që ti pasojmë në jetën tonë. Dietarët kanë përmendur se ndjekja e rrugës së të dërguar në vetvete është adhurim te Allahut, se jetët e dërguarve janë modele të jetave të mbrojtura nga rreshqitet. Kjo shumë është me rëndësi. Se modele mund të ketë shumë modele të ndryshme. Mirë po, jetët e pejgamberëve të Allahut janë modele të mbrojtura nga rëshqitjet. Jetët e dërguarve janë këshillat më të rëndësishme për çdo besimtar, pa marrë parasysh vendin dhe kohën ku jeton, në çështjet e besimit dhe të sjelljes. Si dhe mësimi i jetëve të dërguarve është më sa e nevojshme në këtë kohë kur e vërteta shtrembërohet, ndërsa hipokrizia dhe pavërteta dominojnë. Edhe një tjetër arsye, më thon pse jetët e pejgamberëve të Allahut është nëpërmjet mësimit të jetëve të profetëve njohim ligjet e Allahut në ndryshim dhe në përplasje, në ndryshimet që i pëson shoqëria individi dhe në përplasjet e ndryshme
që ndodhin, më thënë, mes popujve, mes kulturave, mes civilizimeve, e kështu me radhë. Emisioni tretë ka pas të bëjë me veçoritë e profetëve. Këtu jemi njohur më përsa afërmi pse duhet të ndjekim, pse Allahu i madhruar na ka urdhëruar që të ndjekim udhëzimin e profetëve. Pra arsye se ata kanë veçori që njerëzit e zakonshëm nuk i kanë pas. Më thënë, përveç përgatitja e tyre si personalitete, ata kanë pas, më thënë, edhe një përkrahje të veçantë të Allahut, subhanahu wa ta'ala, gjë që nuk i kanë njerëzit e rëndamt. Emisioni 4 titullohet Rruga e përbashkët e profetëve. Profetët e Allahut është e vërtetë se kanë pas legjislacione të ndryshme, që kanë qenë kompatibile për kohën dhe vendin kur kanë jetuar, mirë po të gjithë së bashku e kanë një bosht, rreth të cilit, në me thanë, janë sill obligimet e besimtarve dhe ndjekësit të tira. Ajo është islami për gjithë shumë, si që qujnë djetarë. Se islami, veçantë është islami të cili ka zbitur Muhammedi sallallahu alajhi wasallam, me ligje dhe urdhra konkrete, të cilat jo do më zëshumë edhe shumë mund të gjemë të gjithë pejgamberë të tjerë. Mirë po, përsa i përket islamit të përgjithshëm që nënkupton rrugën e adhurimit të Allahut, ndjekjes së pejgamberit, drejtësisë, virtyteve, vlerave dhe virtyteve universale të mira, të cilat janë të gjitha këto i kanë qenë rruga e përbashkët e të gjithë pejgamberëve të Allahut. Mesazhet e të gjithë profetëve janë shpallje të Allahut, të gjithdijshmit, të urtit. Për këtë të gjitha ato përfaqësojnë një rrugë të vetme mbi të cilën ecin të hershmit dhe të vonshmit, do të thonë pejgamberët e Allahut. Përgjatë vërtetimit të thirrjeve të profetëve të ndryshëm, të cilat përmenden në Kur'an, vërejmë se feja në të cilën thirrën të gjithë profetët është feja islame. Islam në gjuhën e Kur'anit nuk quhet feja e veçantë që i ka zbrit vetëm Muhamedit sa, por feja në të cilën thirrën të gjithë profetët. Islam është motoja e përgjithshme që qarkullonte në gjuhët e profetëve qysh në kohët e lashta. Fjala Islam, do të thonë se ka prukte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ose si është shpallë vetëm Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, por një fjalë e cila ka qarkulluar qysh në kohët e lashta e deri në periudhën e profetit të fundit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Emisioni 5, njohja e Allahut te profetët. Tani katër emisionet e para janë sqarim i rubrikës arsye së zgjedhjes së temës dhe veçorive të pejgamberëve, që është njohja me profetët e Allahut, më thonë, ose disa prej veçorive më të theksuara të tyre. Pastaj kalojmë në më thonë, me gjithë se nuk janë të ndara, mirë po, e kam lajmruar gjatë emisioneve se pas emisioni 5, që është njohja e Allahut tek profetët, kalojmë tek aspekti besimit, ose zbardhje në aspektit të besimit të profetve në Allahun e madhë. Si e ka njohur Allah? Sa ka qenë thell njohja e profetve, sa thell e ka njohur profetet Zotin e tyre, kryusin e tyre? Pra Allahun, subhanahu wa ta'ala. Në thonë, esenca e këti besimi, pra të njohër, esenca e besimit islam të përgjithshëm, do thotë, të njohësh Zotin në të cilin beson, të njohësh emra dhe cilësitë e tij, dhuntit dhe mirësitë e tij të panumërta mbi krijesat, në mënyrë që kjo njohuri të lëviz njeriu drejt punëve të mira, përkushtimit dhe devotshmërisë. Se ti, mvarësisht prej asaj se sa do ta njohësh, sa do të jetë thellë njohja jote për Zotin, ashtu edhe do të lëvizësh. Kjo njohje është ai motori i cili e lëviz njeriu pastaj drejt punëve që i kërkon Allahu subhanahu wa taala. Pra me emisionin e 5 futemi domethënë në pjesën e dytë të emisioneve ndaj udhëzimit të tyre që kanë të bëjnë me zbardhjen e aspekteve të besimit të profetëve që kanë pas ndaj Allahut subhanahu wa taala. Emisioni 6 është madhërimi i Allahut te profetët. Si e kanë madhruar Allahun profetët? Sa kanë qenë ata të devotshëm? Sa ka pas vlerë besimin Allahun tek ata? Madhrimi Allahut të lartësuar është një kërkesë e natyrës ontologjike të njerëzit që quhet el-fitre, si dhe një urdhër në ligjet e fesë. Pra ne kemi obligim të madhrojmë Zotin, se është më i madhi që më thonë që duhet të adhurohet. Pos Allahut nuk ka Zot as hyjni tjetër, prandaj sa më shumë që njeriu njeh Allahun, aq më tepër
do ta madhëroj ata. Profetët, me që janë njerëzit të cilët më tepër e njohin Allahun, ata e kanë madhruar dhe më shumë Allahun dhe e kanë lartësuar. Pra njohja e Allahut është pastaj sjell një pasojë, një rezultat. Ai rezultat është madhërimi i Zotit. Sa më mirë që e njeh Allahun, aq më tepër e edhe dhe kjo ka qenë shumë e theksuar tek pejgamberi. Prandaj ne duke u mbështetur në këto cilësitë e pejgamberëve, të cilët e kanë njohur shumë mirë Allahun, shumë mirë Allahun, duhet të tentojmë edhe ne ta njohim Allahun nëpërmjet emrave dhe cilësive të tij. Sepse kjo do ta shkaktojë atë që e kemi trajtuar në emisionin e 6, që është madhërimi i Allahut. Sa më mirë që e njeh Allahun, aq më mirë do ta madhërosh atë dhe do ta lartësosh. Emisioni sot përgjërimi i profetëve. Ata megjithëse kanë qenë njerëz të zgjedhur, njerëz të devotshëm, prapse prap lutjet asnjëherë nuk i kanë harruar. Tani janë përgjëruar Allahut me lutje, me vështim, në vështimsi. Kemi përmendur rasti kur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam përpara se të zhvillojë lufta e Bedrit, më thon tër natën, më thon e ka lag vendin e tij të sejdës duke qartë dhe duke u drejtuar Allahut me përgjërim, me lutje që Allahu t'i ndihmojë besimtarët. Pra, që na mëson neve se duhet lutjen ta kuptojmë pak më ndryshe se sa që ndoshta e kemi bërë deri më tani. Që ti ta thuash një lutje dhe sikur dëshirojmë të themi nëse do Zoti le ta pranojë, nëse nuk do të mos e pranojë. Përkundrazi, ne duhet t'i përgjërohemi Allahut dhe ta lusim atë me ngulm dhe me një vendosmëri derisa të arrijmë përgjigjen. Në misionin e 8 kemi përmendur adhurimin e profetëve. Nga virtytet më të theksuara të profetëve është fuqia e tyre në adhurim. Ata ishin, siç e ka quajtur Allahu, pronarët e duarve dhe të syve, siç e përshkruan Allahu i Madhërisëm në Kur'an. E që domethënien e tyre dietarët e kanë komentuar me fjalët të Zotit të fuqisë në adhurim dhe njohjes të fesë Allahut. Ulul Eidi wal Absar i ka quajtur Allahu subhanahu wa taala. Ata që të zotët e duarve dhe syve, dhe më thonë, të zotët e adhurimit të fuqishëm që kanë posë në Allahut dhe njohjes së fesë Allahut. Pasaj në emisionin 9 kemi folë për të vekulin, të mbështeturit në Allahun e madhruar. Mbështetjen Allahun subhanahu wa taala është gjysma e fesë, si ka thënë Ibn Kaimi, ndërsa gjysma tjetër është falëndrimi ndaj Allahut. Për të ecë rrugës së drejtë, duhet me pas të vekull të fuqishëm. Dhe shembulltyra më e mirë për njerëzit në këtë aspekt është janë pejgamberët e Allahut subhanahu wa taala. Në më thonë ende, në misionin e 10 kemi trajtuar temën mendimi i mirë i profetëve për Allahun, që gjithashtu ka të bëjë me aspektin e besimit të profetëve në Allahun subhanahu wa taala. Mendimi i mirë për Allahun nuk do thot mendimi i mirë siç do ta kishim kuptuar për ndonjë njerëz të cilën nuk e njohim. Mendimi i mirë për Allahun do thot mendimi i drejtë dhe adekuat që duhet ta ketë besimtari për krijuesin e tij. Mendimi i drejtë duke e njohur Allahun e madhruar, duke njohur cilësitë e tij kështu me radhë. Pas kësaj në misionin e 11 kemi folë për lidhshmërinë e profetëve me Allahun. Lidhshmërinë e profetëve të Allahut me Allahun subhanahu wa taala. Ata përveç asaj që kanë pas një përkraje të fuqishme, kanë pas Allahu subhanahu ju ka dhënë mundësi që me lejen e Zotit bëjnë disa mrekulli. Profetët e Allahut. Mirë po, kjo nuk i ka bërë ata të mendojnë se janë të pavarur prej krijuesit të tyre. Ata kanë qenë shumë të lidhur me Allahun në çdo situatë. Vetë fakti që përmendja e tyre, mbështetja e tyre në Allahun, lidhshmëria, lutja, përgjërimi, adhurimi, në thonë të gjitha këto të regojnë se sa të lidhur ata kanë qenë me Allahun subhanahu wa taala që na mëson neve se edhe ne duhet të tentojmë të jemi në thonë në një lidhje varësie me krijuesin tonë. Ti drejtohemi atij për çdo situatë, për çdo breng, ta lutim atë, të mundohemi të zbatojmë të gjitha shkaqet për arritjen e rezultateve të caktuara kështu më radh. Pas kësaj, më thon pas emisionit të 11, emisionet të tjera, më thon 12, 13 dhe deri në fund deri tek emisioni 24, janë trajtuar disa
virtyte, jo të gjitha, sa është e pamundur të rrumbullaksohen të gjitha virtyte e pejgamberëve të Allahut subhanahu wa taala në 25 emisione sigurisht. Prej emisionit të 12, më thënë, është kapitulli i tret i emisioneve, që flasim për virtyte të mira të cilat ne si besimtar duhet t'i përvecojmë, dhe ata duke i zbardhur ato në përmjet fragmenteve të jetës profetve të Allahut, subhanahu wa taala. Prandaj, si virtyt shumë të rëndësishëm, virtytën e parë që e kemi përmend, pas virtyteve të besimit, kuptohet, është dhemshuria dhe dashamirësia e profetëve. Sa e kanë pas breng profetët për t'i shpëtuar njerëzit? Dhe sa u a kanë dash të mirën profetët njerëzimit? Ata e kanë bërë, dhe më thonë, vetëm për shkak se dashamirësie të madhe që kanë pas për njerëzit. Nuk i kanë bërë për ndonjë përfitim material. Ata thjesht kanë dashur që ta kryen misionin e tyre me sukses, me cilin kanë ngarkuar Allahu subhanahu wa taala, dhe t'i shpëtojnë sa më tepër njerëzit, t'i shpëtojnë nga dënimi i zjarrit, t'ua tregojnë rrugën e drejtë. Dhe në këtë kontekst e kemi shpjeguar kuptimin e fjalës nasiha. Nasiha, që zakonisht përkthehet si këshill, mirë po është dashamirësi. T'ua duash të mirën të tjerëve. Thonë, kjo ka qenë, ja, dhe kështu duhet të jetë besimtari. Duhet që të na dhimbse njerëzit të cilët nuk janë në rrugë të drejtë. Jo të tregojmë mendje mëdhenjë të tyre. Jo të paraqitemi dhe si gjykatës ndaj tyre, duke i gjykuar, duke i etiketuar me etiketa të ndryshme, duke i klasifikuar dhe i kategorizuar si njerëz të humbur, të devijuar, banorët e zjarrit. Jo. Qëllimi i profetëve të Allahut është thon dashamirësia dhe dhemshuria atyre që e kanë ndier për njerëzit të cilët nuk kanë pranuar thirrjen e Allahut. Dhe kështu duhet të jemi të gjithë ne. Nëse shohim ndonjërin i cili nuk e njeh Allahun, nuk e njeh Islamin, duhet na dhimbset. Dhe duhet t'ia duam të mirën, duke ja paraqitur bukurit që i kanë vetë feja islame, për ta joshur ata që të pranë dhe të shpëtoj vetë vetën dhe asgjë më tepër. Në emisionin e 13 kemi folë për durimin e profetëve. Durimin e pashembullt që kanë treguar ata në misionin e tyre, pra, gjatë thirrjes së popujve të tyre në fenë Allahu subhanahu wa taala, dhe s'ka dyshim se durimi megjithse ndoshta janë mbajtur emisione të ndryshme, prapse prap durimi mbetet zotëria i të gjitha virtyteve të larta. Pa durim ti nuk mund të përvetësosh cilësi tjera të mira, pra arsye se durimi është ajo baza që i mundson njeriu të përmirësoj vetveten, të kundërshtoj epshin e tij, të përvetësoj cilësi të mira, të duroj vështirësi të natyrave të ndryshme e kështu me radhë. Në misionin e 14 kemi folë për bujarin e profetve, duke përmend shembuj nga historia e pejgamberëve të Allahut, sidomos e kemi trajtuar rastin e Ibrahimit a.s. dhe të Muhammedit sallallahu a.s. se sa bujar kanë qenë, që është një prej parakushteve të suksesit të thirrësve në rrugën Allahut subhanahu wa taala. Bujaria, thënë, zemërgjërsia e kështu më radhë. Në emisionin e 15 kemi trajtuar temën e trimërisë së profetëve. Trimëria, mirë po, kuptimin e drejtë të këtij virtyti. Kuptimin e drejtë të këtij virtyti. Bujarinë e profetëve, trimërinë e profetëve, duke shpjeguar se trimëria të dikush mund të jetë një cilësi e keqe, nëse trimërinë dikush e përdor për të në përkëmbër të drejtat e njerëzve, për të bërë zullum me padrejti, kjo nuk është cilësi e mirë. Mirë po, trimëria është të mos trembja e syrit përpara kërcënimeve të zullumqarëve për të përhapur të vërtetën. Kjo është domosdoshme për të përhapur fenë Allahut subhanahu wa taala. Pastaj në emisionin e 16 kemi folur për modestinë e profetëve të Allahut si një cilësi tepër e rëndësishme për të arritur, më thënë, kumtimin e fjalës së Allahut
subhanahu wa ta'ala. Pastaj kemi folur për turpin, për menqurin në emisionin e 18, për menqurin e profetve, që quhet el hilm, edhe çka nën kupton të jesh i menqur dhe i matur, dhe më thënë të kesh vetën nën kontrol. Të gjitha këto janë kuptimet e fjales hilm, që nuk reagon në bas të emocioneve, në bas të momenteve, nuk ka reagime, më thënë, të pa paramenduara dhe të pa studiuara paraprakisht. Në kjo është një cilësi shumë e theksuara për pejgamberëve të Allahut, sa ata nuk kanë reaguar, më thënë, aty për aty në moment, por kanë qenë të matur dhe nuk kanë dalë prej kontrollit dhe pastaj të vuajnë, ndoshta ose të durojnë pasojat negative që vinë si rezultati hapave që ndërmire nga njerëzit e zakonshëm, si rezultati reagimeve të tyre të pakontrolluara ose reagimeve në bazë të emocioneve të tyre. Jeta, duke mësuar jetët e pejgamberëve, mësojmë se ne duhet të kemi në kontroll vetveten dhe armiku nuk guxon që të na nxjerr nga kontrolli që duhet ta kemi mbi vetveten ton, mbi emocionet, mbi epshin ton, mbi reagimet tona. Por ne do të reagojmë, konform rrethanave dhe situatave atëherë kur reagimi paraprakisht është menduar mirë dhe është në favor të atij i cili reagon. Kjo është, për qëllim me temën, me misionin 18, në të cilën kemi trajtuar temën e hilmit, siç quhet në gjuhën arabe, ose menqurisë së profetëve të Allahut subhanahu. Pastaj në misionin 19 kemi folur për drejtsinë e profetëve të Allahut si një vlerë universale pa përjashtime. Pastaj për ruajtjen e sekretit si një vlerë, në emision 21 për konsultimin, si një virtut i pejgamberëve të Allahut, në emisionin 22 për xhelozin dhe kur ka mundësi ajo të jetë një cilësi negative dhe kur ka mundësi të jetë një cilësi pozitive. Pastaj në emisionin 23 për dëshirën e profetëve për të futur gëzimin në zemrat e njerëzve. E kemi quajtur profetët si hariqtar. Dëshira e tyre për futur gëzimin në zemrat e besimtarve. Kjo është një virtut shumë i rëndësishëm të cilin duhet ta ketë besimtari. Dhe kemi përmendur rasti kur Muhamedi sallallahu alejhi dhe sellem vjen duke vrapuar tek shokët e tij dhe i tregon se çka ka thënë Allahu. Allahu kur ka parë disa besimtarë të cilët kanë falë namazin dhe kanë qëndruar në xhami për ta pritur namazin tjetër, i ka përgëzuar me xhenet dhe është mbur për para melekëve, siç tregon Muhamedi sallallahu alejhi dhe sellem. Dhe ka thënë: "Shikoni robërit e mi, të cilët kanë kryer një obligim dhe bresin që të kryejnë një obligim tjetër. Unë dëshmoj se këta do të shpërblej me xhenet." Do thonë lajme të këtilla dhe në përgjithësi, do thonë përgëzimet e Muhamedit sallallahu alejhi dhe sellem tregojnë për këtë cilësi të mirë të cilët duhet, ta përvetësojmë, të mundohemi që të fusim lajme të gëzueshme, që japim si hariqe, mishde, dhe të nxisim drejt mirësive të Allahut subhanahu wa taala të gjithë njerëzit. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur se prej veprave më të mira është futja e gëzimit në zemrën e vllajt tënd, në zemrën e vllajt tënd besimtar. Dhe në emision 24 kemi falë për emanetin, që është adekuate me besën, dhënjën e besës, mbajtjen e fjalëve, përmbushjen e premtimeve, gjitha këto, me një fjalë zbatimi e emanetit në kuptimin e tij të gjerë, kemi përmendur edhe definicionin se çka nën kuptohen me emanet, nuk është vetëm një testament i lënë ose një send që e kemi lënë të dikush për të na ruajtur pastaj për ta kthyer, por është diçka shumë më e gjerë dhe kjo është një cilësi e domosdoshme për njeriu për të kryer misionin e tij si besimtar. Edhe dhe emisioni i fundit, ky pra emisioni i përmbledhjes, shkurt në mënyrë, në formë të shkurtë gjithsesi, gjithasaj që është thënë deri më tani, lutem Allahun e madhruar që të ti pranoj këtë mund prej nesh dhe ta gjejmë atë ditë kur do dalim përpara ti. Gjithashtu lutem Allahun e madhruar që të jenë të dobishme këtë herë, po dhe herave të tjera kur të emitohen këto emisione për të gjithë ata të cilët i shikojnë dhe i ndjekin. Dhe në fund themi, walhamdulillahi
Rabbil Alemin, falendrimi dhe lavdrimi i takon Allahut, Zotit të botrave.